Përshëndetje të dashur miq, përsërit në kanalin tim në kuzhinë me zonën Valbona. Në qoftë se ju ka shkuar menja të konsumoni brum, unë do t'ju tregoj një recetë sot si mund ta konsumojnë brumin pa u shëndoshur fare. Pikërisht sot do të gatuajmë një byrek me spinaq. Siç më pat, unë spinaqin sa po vola tek bosha ime, sepse e konsumoj shumë në familjen time. Sallat, byrek, gjill. Spinaqi është një ushqim shumë i shëndetshëm, sepse ndihmon në qarkullimin e qakut dhe është shumë i lehtë për të tretur. Prandaj sa më shumë ta konsumoni spinaqin, aq më të shëndetshëm jeni. Dhe në qoftë se do ta konsumoni brumin, gjithmonë baza të jetë me spinaq. Për përgatitjen e kësaj recete, un kam marr 500 gram spinaq, siç më pat e vola tek bosha, e lava, e pastrova, e thava dhe e kam gati. 550 gram miell. 300 ml ujë, 2 kukra qep, 1 vezë, 150 gram gjiz dhe vaj si gjithmonë. Edhe kripa. Vazhdojmë nga puna. Puna e parë do të bëjmë brumin. Në kohën që të vinë brumi, ne do të përgatisim spinaqin. Brumin do ta bëjmë me makineri për arsye se bëhet më shpejt, më pastër dhe më lehtë, pra nuk lodhemi. Prandaj jo rekomandoj edhe ju. E vendosim tasin tek makineria dhe do ta thyjm vezën sepse do t'ja hedhim tek brumi një vezë në mënyrë që të dalin brumi i fryr dhe të dalin i butë. Prandaj është arsyeja që unë pehedh vezën tek brumi, jo tek spinaqi. Do ta largojm pak brumin me majën e lugës në mënyrë që të hidhet veza këtu brenda, mos të hidhet anash që të na bëhet tasi. Nuk është se ka problem shumë, por gatuhet më pastër. E hedhim vezën. Do hedhim edhe krip. Krip, një luk çaj. Dhe do të bëjmë mbylljen e makinerisë. Ne do ta takojmë makinerinë e brumit në gradacionin e parë, pra jo shumë. Dhe sa të lidhen pak përbërësit, veza me millin dhe me kripën, dhe avash-avash do të bëjmë hedhjen e sasisë së ujit. Në fillim nuk do ta qojmë në shpejtësi të madhe, sepse bën pluhar edhe nuk lidhen mirë. Më mrapa e shtojmë avash-avash procesin. Unë gjithmonë kam shef që spinaqit ta shoqoj me qep të thallë, sepse ja shton shumë shijen gatimit. Qepa, kemi thënë, është e pazëvendësueshme në gatime. Prandaj edhe kombinimi i spinaqit të njohur me qepën e thatë është shumë i mirë. Do ta grim në kubik të veçën, siç po shikoni mua, në mënyrë që të dalin e shishme, po mos të dalosh shumë qika. Do hedhim 2 lugë vaj për me skuq qepën, sepse edhe një sasi vaj do t'ja hedhim spinaqit, edhe tek peta do hedhim, prandaj do të kemi kujdes me vajin. Pasi është ngrohur vaji, tani do hedhim qepën. Tani do bëjmë grirjen e spinaqit, pra, në mënyrë që ta bëjmë grekun sa më shpejt. Trashësia e spinaqit që unë e gri është sa trashësia gishtit, pra. Në mënyrë që ta kemë më të lehtë kur ta shtypim me krypë. Pra, për ta bërë byrekun më shpejt, në një event po skuqim qepën në një temperaturë jo shumë të lartë, sepse duhet të zgjidhet dhe të skuqet njëkohësisht, që të zbutet mirë, po grej spinaqi, njëkohësisht po bëhet edhe brumi. Tani brumi ka të mbaruar procesin. Do ta fikim makinerinë. Ja pra, edhe brumi është bërë shumë mirë. Në një spatule do ta ulim brumin poshtë, pra se është bërë shumë mirë dhe do ta lëm të pushoj për 10 minuta. Ulojmë dhe lëm të pushoj. Si kemi grirë spinaqin, thamë nuk do ta skuqim as nuk do ta zinë, do t'ja hedhim një lugë çaj krip. Sepse kemi hedhur edhe një lugë çaj tek mielli, tek brumi pra, nikosisht edhe gjiza është me krip, nuk do të hedhim shumë krip. Tani do bëjmë hedhjen e dy lugëve vaj tek spinaqi, se kur e llogoritëm vajin tek qepa, menduam edhe spinaqin. Kemi hedhur kripën, kemi hedhur vajin, tani do ta zbusim pak spinaqin me dorë, pra do ta duke shtypur kështu, ullet si volum dhe nikosisht bëhet
original si kur të jetë skuqur, por kemi thënë gjithnje i ruën vlerat ushqyse. Pra ndaj nuk dhe ta skuqe. Nuk ka nevoj që ta bëjmë qunë, thjesht kaq mjafton. Kemi bërë 10 ngjeshje me drukshu, sepse dhe vaji ulliret edhe kripa na kanë ndihmuar shumë dhe nikosisht si që shikoni nuk e kanë ndirë langon, pra nuk do ta shtypim shumë. Tani do ta heqim edhe qepin nga zjarri, sepse në është skuqur fiks. Dhe pasi i kemi fikur, stufin e hedhim gjizën. E frazojmë tek qepa në tiganin e nxit, jo në zjarr, e kemi rregulluar edhe gjizën part në mënyrë që të lidhet me qepën. Dhe tani do të bëjmë hedhjen e spinaqit. Në mënyrë që të bashkojnë dhe të lidhen bashkë dhe kur të bëhet brumi, të jenë e ftuar fiks për ta mbushur brykun të. E përzim edhe mosin. Se tham që i për e thallë të jetë shumë shia. Prandaj unë ju rekomandoj që spinaqin e njëm më mirë ta kombinoni me qepin e thallë, se sa me qepin e njëm. Ka pushuar brumi, tani do ta hapim tek tavolina e gatimit. Do ta hedhim pak mirë në mënyrë që mos na ngjitet. Dhe me ndimin e një spatule do ta hedhim brumin tek tavolina. Mund ta hedhim edhe me dorë. Por në mënyrë që mos t'i bëjmë durt me brum, mund ta përdorim spatulën. Sepse heq brumin në mënyrë perfekte. Tani ngjeshim brumin pak, jo shumë. Dhe si që shikoni, brumi është bërë për bukuri. Ja si lë shohet, pra. Është bërë më mirë se sa kur e bëjmë me dorë. E ngjeshim dhe mundohemi që të ja japim formën për ta ndarë në kulaç. Sasia kulaçve është nga masia, pra sa të mdhej duam që t'i bëjmë. Dhe për brumin tonë, unë nuk do t'i bëj asë shumë të mdhej, asë shumë të veqin, pa do t'i nxerë kuleq mesatar dhe unë do t'i nxerë 10 kuleq nga këj brum. Për t'i ndarë në njërë të barabart, e dojë njëherë gjysmën e brumit dhe i ndajmë në 5 kuleq. Kështu bëjmë edhe për brumin tjetër. 1, 2, 3, 4, 5, pra 10 kulaç gjithse. Dhe vazhdojmë të bëjmë kulaç gjithmonë duke punuar pak me miell. Në mënyrë që mos na ngjiten tek dora as te tavolina e gatimit. Dhe gjithmonë kulaç siç i bëjmë për herë pra. E ngjish me pak miell, jo shumë për ta bërë masën e fortë, për që të rrinë brumi i butë. Do t'i lëmë të pushoj edhe për 10 minuta. Pas 10 minutash, këta do hecin për mrekulli dhe do të bëtë bëreku shumë shpejt. Tani vazhdojmë nga puna, kështu edhe për pitet e tjera. Hedhet sasi e millit sipër edhe nga poshtë, në mënyrë që mos të ngjitet peta, sepse është brumi i butë. Është shumë i mirë. Hedhet pak mill me shumicë, në mënyrë që mos të griset peta. Dhe të hapet shumë lehtë, shikoni. Ja si hecën feta. Gjithnjë duke u shequra me miell. Ja, për pasi i kemi hapur me këtë masi petën, tani do ta spërkasim pak me vaj. Vajn mund ta hedhni me fuqë, me lugë, me dorë, si të keni dëshirë. Rëndësi ka që të njohet pothuajse në komplet sasia e petës. Jo shumë, sepse gjatë pjekjes do të hapet edhe më mirë, por e do pak undyrë pra. Kaq. Kështu do të jetë e mestitur peta.
Pra një lug e pak, një lug gjelle e pak. Në qofë së është luga me madhe, një lug gjelle. Por dhe ta shikoni si përfaqen këshu si që kam një umërun me vaj. Tani me dorë të lirë dhe ta marim sasin e spinaqit dhe dhe ta hapim në gjithë si përfaqen e pitës. Dhe sasin e spinaqit hapit shumë lirë. Nuk është e lagët, pa, sepse edhe kur e kemi shtypur e kemi bërë fix. Kemi thënë, jo shumë, që t'i dalin lëngu. Tani do të bëjmë mbledhjen e pitës. Ja, kështu. Pra nisim të hudhë dhe më mrapa e drutullojmë kështu me dorë. Dhe pita që është e hapur me shkop, del pak me trash, por del me mirë sepse është spinaqi i njum dhe i freskët, pra. Dhe ku të piqet, del fix. Si që shikoni, i kemi vendosur byrek njëri pas tjetit si për letrës e pjekjes. Gjithmonë këtë nuk do të harrojmë. Është një metodë shumë e mirë për mos të bërë tepsia pesë njëkohësisht edhe byreku rrun formën. Nuk gjitet fare te tepsia, pra. Dhe nuk ka nevojë për të hedhur yndyrë poshtë fare. E mbledhim në mënyrë rrethore dhe vendosim tek tavla ose tepsia si doni. Dhe kështu vazhdojmë edhe për kulaçet e tjera. Si që shikoni, edhe byreçkat kanë marrue. Tani do t'i spërkatim shumë pak nga sipër me vaj, në mënyrë që të bëhen edhe më të shishëm. E vendosni fuqën të vaj, e shkundni dhe vazhdoni. Nuk keni nevojë ta lyni më fare fuqën, por do të mundoheni me këtë fushë që e keni lyer njëherë ta njomni kulaçin rreth rrotull. E kështu do vazhdoni për gjithë kulaçet një dhe nga një. Tani i kemi gati për furë në temperaturën 250 gradë për 10 minutat e para dhe pas 10 minutash do t'i lëmë deri sa të marrin ngjyrën e bukur që ne duam në 200 gradë Celsius, por dhe do t'i shikojmë. Ja, pra, edhe byrek të shtëpis me spinaq, sa po të kanë dalë nga fura, do t'i lëmë të ftohen pak dhe do t'i servirim me plot dashuri dhe plot shije. Kjo ishte dhe receta që zgjodha të gatuaj pikrisht për ju sot. Dhe në qoftë se doni që të bëni byrek të thjesht, të pshishëm dhe shumë të shëndetshëm, gjithmonë ju lutem ta bëni sipas kësaj recete sepse do të mbeteni shumë të kënaqur. Dhe në qoftë se ju ka pëlqyer, mos harroni si gjithmonë të bëni subscribe dhe like të kanalin im dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Shumë faleminderit për çdo like dhe për çdo shikim që më bëni. Jeni një mbështetje e pazëvendësueshme për mua. Faleminderit dhe shihemi shumë shpejt në videon e radhës. We'll be right back.